Në kuadër të operacionit Bregdeti Ynë, ka nisur faza e dytë për lirimin hapësirave bregdetare të zaptuara në mënyrë të kundralishme me shezlong dhe çadra, njofton Drejtoria Vendore Policisë Durrës. Në zbatim të planit operacional të artuar nga Drejtoria Përgjithshme e Policisë së Shtetit për kontrollin e vijës bregdetare në drejtim të zaptimit të vijës bregdetare nga subjekte apo persona të cilët nuk janë konfirmuar nga IELBENIA, task force e veçantë në përbërje të së cilës ka dy grupe të forcave të ndërhyrjes së shpejtë, dy grupe të forcës së posaçme Shqiponia, shërbime të komisariatit të policisë Durrës dhe stacionit të policisë plazh, policia bashkiake dhe struktura e mjedisit të policisë bashkiake, nga mëngjesi sotëm ka nisur kontrollet dhe verifikimet në territorin e plazhit të Durrësit. Kontrolli ka filluar nga proja Gaj në drejtim të vendit të quajtur Plepa dhe do të vazhdoi përgjatë gjithë vijës bregdetare. Si rezultat, deri tani në 30 subjekte janë evidentuar 7 parcela paleje, ku janë hequr rreth 290 shezlong dhe rreth 141 çadra.